Prokop Mima, aktor i shquar i teatrit si dhe kinematografisë shqiptare, njëri ndër veteranët e aktrimit në Shqipëri, mban titullin artisti merituar. Lindi në Durrës në 7 korrik të vitit 1920, mbaroi gjimnazin shkëlqyeshëm po në Durrës, duke vajtur më pas për studime jashtë shtetit. Tipari kryesor i tij ishte thjeshtësia. Ai ishte modest dhe kishte një përkushtim për punën dhe ndaj njerëzve. Liberal në marrëdhëniet me fëmijët e tij dhe mundohej që të përcillte të njëjtat veti tek ata. Që i ri ishte ai apasionuar pas luleve dhe peshkimit. Në kohë të lirë, duke u kujdesur për lulet që kishte në oborrin e tij, ai provonte zërin duke recituar pjesë të ndryshme. Prokop Mima nuk ishte studiuar për aktor, por për farmaceutik. Kishte marrë një bursë nga qeveria italiane në atë kohë për studime universitare në Padova. Shkollën nuk arriti ta përfundoi, u detyrua ta braktisë atë në vitin e 4 pas kapitullimit të Italisë dhe u kthye në atë. Pas çlirimit të vendit, Mima ndoqi karrierën artistike në teatr, ku u dallua në aktrim, ai sa do të bëhej shën prokop i teatrit, megjithse do t'i mohoheshin vazhdimisht meritat dhe kontributi në artin skenik. Veprimtarinë e tij në skene ka filluar që në vitin 1945 me krijimin e teatrit popullor, i cili bën përurimin e themelimit në datën 23 maj 1945 me një shfaqje komedi të quajtur Topazi të Marcel Pagnol, dhe Prokop Mima në këtë shfaqje luajti rolin e Roche de Bervilluc, duke u shquar si aktor në planin e sarkazmës. Ka realizuar gjatë gjithë karrierës së tij rreth 80 role në teatr dhe vetëm 4 në kinema, duke u bërë pjesë e brezit të art dhe pionerëve të skenës shqiptare.